Deutsch Color bashkë me DAS ka menduar t'ju shpërblejnë për besimin që keni falur në gjithë këto vite. Mblidh pikët dhe fiton degla pune profesionale që lehtësojnë punën tuaj. Dhomë gjumi, set divani, set tavolinë ngrënie me karike, celular të ndryshëm, bicikletë apo një makinë. DAS dhe Deutsch Color ju bëjnë gjithmonë fitues. Gërvishni ose gjeni kodin në produkte dhe dërgojni ato me SMS. Mblidhni pikët dhe fitoni dhurata të shumta. Dhurata për të gjithë ju nga Delta Group.